Dell'autopsia e Liam Payne. Nga mvoma e muzikantit janë sekuestruar një sër substancash. Liam Payne diq nga plagët e shumta dhe gjakderdhja e brendshme dhe e jashme shkaktuar nga rënja, njoftoi sot zyra e prokurorit argjentinës teksa publikoi rezultatet e parazyrtare të autopsisë së kryer ndaj këngëtarit. Sipas zyrës së prokurorisë së qarkut, raporti i autopsisë tregon për lëndime në përputhje me ato të shkaktuara nga një rënje nga lartësia. Lëndimet në kokë ishin të mjaftueshme për të shkaktuar vdekjen. Payne, 31 vjeç, i cili u bëj famshëm si antari grupit One Direction, u gjeti vdekur pasi u rëzua nga balkoni katit të tretë dhomës të hotelit në Buenos Aires. Sipas të njëjtit burim nga dhoma e muzikantit, janë sekuestruar një sër substancash të cilat tregojnë për një gjendje të mëparshme të konsumit të alkoolit dhe drogës. Zyra e prokurorit gjithashtu theksoi se Payne mund të kishte rënë ndërsa ishte në gjendje gjysmë të vetëdijshme ose të kishte humbur plotësisht vetëdijen. Vdekja e tij është nënhetim, megjithse të gjitha provat sugjerojnë se ai ishte vetëm në kohën e rënjes, thon zyra e prokurorit të qarkut. Gjithashtu raporti i mjekësisë ligjore tregon se nuk janë vërejtur lëndime, gjë që do të tregonte për përfshirje të palëve të treta. Prokurori i Argentinës thekson se hetimi po shqyrton përfshirjen e mundshme të palëve të treta në ngjarjen që çua në vdekjen e tij.